Thuaj burit ton të boll më pa. Me format bombastike dhe shumë joshse, vajza ish deputetes e njohur të Partisë Demokratike provokon keqndjekësit. Në profilin e saj në Instagram, numëron me dhjetra dhe qindra postime ku nuk mungojnë pozat provokuese dhe shumë sensuale, bëhet fjala për vajzën e ish deputetes Albina Deda Ata. Së fundmi, bukuroshja bjonde ka ndarë me 152.000 ndjekësit e saj disa foto ku u shfaqet e veshur me një fustan shumë të shkurtër. Veshja e saj, ngjyrë verdh, ka gjithashtu një dekolte mjaft të hapur e cila për pak sa nuk i zbulon më shumë se ç'duhet. Teksa duket shumë elegante dhe tepër në formë ajo, bashkangjitur këtyre pozave, shkruan: "Thuaj burit tënd, boll më pa mua." Të menjëshme kanë qenë komentet ku madje një fan se i shkruan: "Do e lija burin tim për ty." Ndërsa të tjerët e kanë komplimentuar për bukurinë dhe linjat e saj trupore.